duke joshën me bashkëqeverisje. Edi Rama e ka marrë opozitës partinë me numrin më të madh të deputetëve pas PD-s në kuvend, Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Në Selin Roz, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka firmosur marrëveshje bashkëpunimi me kryetarin e PDIU-s Shpëtim Idrizi. Duke u bazuar tek domosdoshmëria që të gjithë kandidatët të jenë të miratuar së bashku dhe në rastin konkret të PDIU-s që në disa prej qarqeve të kemi edhe kontributin e drejtë për drejtë të PDIU-s. Do kam kënaqësi të bashkëndaj me zotin Rama pikërisht ato pjesë themelore të programit të PDIU-s, të cilat kanë gjetë mbështetje edhe në programin qeveritar, po kërkojmë dhe po tentojmë që të ngjejmë mbështetjen më të mirë për të rritur përfaqësimin e PDIU-s, por edhe peshën e vet elektorale në këto zgjedhje. Dy krerët e partive ranë dakord të kenë kandidatët e tyre, megjithëse nuk folën për ndarje konkrete të bashkive. Ne nuk kemi bërë dhe nuk do të bëjmë ndarje bashkish mes partive, por do të bashkojmë të gjitha partit e koalicionit ton në mbështetje të një kandidati në çdo njërën nga 61 bashkit. Këtu nuk kemi të bëjmë me kalim majtas apo djathas, këtu kemi të bëjmë me rritjen e forcës politike të këtij vendi për të ecur drejt. Të gjitha forcat, përjashto forcën që humbet çdo ditë fuqinë e saj, fatkeqësisht Partinë Demokratike, mund t'japin kontributin e tyre duke ruajtur identitetin e tyre. Por burime të sigurta për Ora News pranë Partisë Socialiste bëjnë me dije se PDIU do të ketë 4 deri në 6 bashki ku do të kandidojë emrat e saj. PDIU braktis përfundimisht opozitën e djathtë, me të cilën hyri në parlament në zgjedhjet e 2013-s.